Njësia e transfuzionit të gjakut në Ferizaj ka shprehur nevojën që këto ditë të ketë sa më shumë doza të gjakut me grupin 0 për arsye të rasteve të pacienteve të cilët kanë nevojë për këtë grup të gjakut. Doktoresha Merita Qerimi Tërshana, e cila udhëheq me transfuzionin e gjakut, pohon se ka në vazhdimsi dhënje të gjakut, por ka edhe raste kur shfaqen mungesa të theksuara të dozave të nevojshme. Momentalisht gjendje këtë në transfuzion gjakut në Ferizaj e kim pak ma dopt me grupë 0 pozitiv dhe ku paskua na përseritit ke gjendje. Pak ma harë dikon prafësisht në fund prilit, fillim të majit, ka qenë ma pozitiv. Mirë po tash momentalisht pak ma dopt jim me 0 pozitiv dhe me A negativ. Me gjitha ta kërkesat e pacientave janë realizu, po duke na ndihmu familjat, Prishtinje me ndihmu, edhe i kam telefonu disa dhurus që i kim tregut, i kam plëcu kushtet, edhe ata janë përgjish tirjeve. Grupi tira është mirë, e si kam arët me 0 pozitiv është pak ma adapt edhe me A negativ, se dhe kërkisat i kem pak ma të më dhanë këtë ku. Po raportin javor, sot që kam përgadit, ka qenë dikon 22 doza gjak që janë kërku. Mjekët në njësinë e transfuzionit të gjakut në kuadrë të spitalit të përgjithshëm të Ferizajt pohojnë se ka një interesim mjaft të mirë për dhurim vullnetar të gjakut gati çdo ditë, por njëkohësisht ka sfida për grumbullimin e gjakut nga dhuruesit familjarë. Raport e dhirus vullnetar me dhirus familjar të na në njësin e transfuzion e gjakut Ferizaj është shumë i malë. Se për marë si shambë raport e një avore, kemi pas një dhirus familjar 22 vullnetar. Dhe me thanë në dhirus vullnetar i kemi shama të i përse dhirus familjar. Që kja është diçka pozitive për gjantë tonë, mirë, po pak jam e merakosër se duke marë parasysh numrin populatës në regionin tanë, prapë si prapë dhele përqindja që përgjigja është e vogële dhe ruzve. Po, në i kisha obligu në atë kuptimin që mi o përgjigjë dhanjes vullnetare, të gjithë ata që i plotësojnë kushtet për dhënjen e gjakut. Ndërkaq për të gjithë ata që gëzojnë shëndet të plot, mjekët e transfuzionit të gjakut shpjegojnë se nuk krijon asnjë pengesë dhënja e gjakut. Prandaj bëjnë thirrje që të jepet kjo sasi gjakut që për të sëmurët ka një rëndësi jetike. Ju na ja shpjegojmë se si është dhënja vullnetare e gjakut dhe ai përgatitet që dhënja vullnetare e gjakut nuk është e dëmshme për organizmin që jep. Dhe gjithë dhe shkojmë në atë mënyrë që asë shëndetin e virusit mos me dëmtu mirë po edhe pacientit që ja japë një mindimu. Dhe me thani, i dozë gjakut e marën për një virusi sa ma të shëndosh. Është edhe pytësore i cili përbëhet prej një mori pykjeve që i përgjizit dyrusit. Edhe na shkoj një një sakt të një dyrusi shëndo shë marrë një qakon. Për një anke i smat bugën, dyrusi këthihet. Dhe që përmisot gjambja, nëse është me terapi antibiotik, është aja koha kur ndërpitet shërot, pastaj i përgjizit danës vëmetare gjakët. Dozat e gjakut që grumbullohen në transfuzionin e gjakut në Ferizaj shpërndahen kryesisht në përepartet e spitalit të këtushëm, por nuk mungon bashkëpunimi edhe me transfuzionin e gjakut në Prishtinë, që në kohën kur ka mungesa atje apo këtu të shkëmbehet gjaku që është i nevojshëm.